Kështu që unë jam su, e kom dasht këngën dhe nuk pritoj edhe tash. Fal Zotit që kemi edhe të ardhurat të mira prej këngës, jo ku me ditë sa që me ndoj njerëzit, po për një jetë mesatare normale me pas. Jo, ne për mesatare jo, ne ju dim pasu shumë juve, edhe ka shumë sa punoni. Punojmë, po... Tani si një nga njerëzit më të sukseshëm, më të pëlqyer të muzikës në Kosovë, edhe takon me qenë, apo nuk je aty ku duhet t'ishe? Përsa e përket pasurisë flas. Jo, nuk mendoj asnjëherë për pasurisë, kam dëshirë s'pari të kem një familje të shëndosh, edhe të jemi shëndosh me shëndetin, se pasuria nuk ka skej, e mira nuk ka skej. Nuk kërkoj shumë me pas. Kërkoj me pas një harmoninë familje, edhe kjo është në rend parë. Tjera, çka të qonë Zoti, janë mirë sa ardhura.